ndërsa tifozeria ende nuk e ka marrë veten nga finalja, disa nga gëzimi e të tjerë nga hidhërimi për ata që nuk janë tifoz futbolli, ndeshja kishte tjetër yll. Pak çaste para se ndeshja midis anglisë dhe italisë të fillonte në Wembley, një makinë vogël elektronike e cila u quaj Tini Football Car hyri në fush duke mbajtur topin. Por ndryshe nga fillimi i kampionatit evropian, në finale makina ishte e veshur me ngjyrat e flamurit të krenarisë së komunitetit LGBTQ. Makina në miniatur tip Volkswagen ka lënë të habitur jo pak njerëz, duke u kthyer në një sensacion në rrjetet sociale ku numëron miliona shpërndarje në çdo platformë sociale deri më tani. Mesazhi i saj ishte një këmbang kundër homofobisë, teksa komuniteti LGBTQ përballet çdo ditë në çdo vend të botës në vështirësi të shumta si paragjykimi apo dhuna.